Erdhi radha rrethimit të fermës. Se në oborrin e shtëpisë, policia arriti qysh në orën 6 të mëngjesit. Kjo me që forcat e rendit kanë dëshmi se Nezir Bilali nga pasoma e voshtrisë ka bërë kontraband të lapëve. Por këj mohon këto akuza. Të unë nuk kanë gjithë, asë një dëshmi që jëmë kontrabandus, këta jenë ordin kopë në vlonë, vlosht i domës, pej meje. E firma që është edhe subvencioni Ministrisë së Bujqësisë është në nënpronësinë të vllajt me diut. Arsyeja është, po thojnë, kafsh ilegale, dhe më nuk kom kafsh ilegale, unë jëmë him prodhim të mishit, edhe po këqyrë për me rritë fermën, me prodhu mish, ma te për qdo, kështu që unë i kom dokumentacionet krejt. Kë thotë se dyshimet janë tek vllai i tij, derisa disa prej lëbëve u kanë rënë shenjat e regjistrimit. Dikon 10 copa nuk kanë matrikulime, arsyeja që ju kanë rënë. E tek pas 7 orësh u vërtetua nga agjencia e veterinarisë se 13 gjedhe nuk kanë dokumentacione. Vendim kë që biri të ketë reagime nga dy vëllezrit, të cilve edhe ju vun prangat. Por reagimet vazhduan nga familjarët. A jeni bën vete, apo ju e marrë, a keni fëmijë? E rezistencë ka dhe brenda furgonit të policisë. Me zhurmë e protest u prit edhe ardhja transportuesit për lapët e dyshuara. E me shkishte reagime, punëtorët nuk donin ta kryenin bartin e lapëve, derisa policia të qetësonte situatën. Kur ndodhe kjo, filloi puna. Por me konstatim të AUVK, u marr edhe një vizh 4 ditor që nuk posedon të shenjë regjistrimi. E familjarët kërkuan që ai të kthehet mbrapa, pasi është i nënës me dokumente të rregullta. Për ta vërtetuar lidhjen amësore, u përdor një metodë e thjeshtë. Kështu, pas aksionit 10 orësh, viqi u la nënës, derisa nga këto u morën 12 gjedhe. Kjo krahas edhe 13 të tjerave të konfiskuara nga policia e dogana në zona të tjera të vendit. Mehdi Bilali, pronari fermës, u lirua pas intervistimit, por jo edhe vëllai i tij, Neziri.